Ambasadori Amerikanë në Kosovë, Gjef Ovinir, ka thënë dje se Kosova do të ketë pasoja për shka këtë vendimeve të qeveris kurti për difudur kryetarë të erin të tri komunave veriore me forcë për kundë rezistencë së turmave të banorve lokal. Diplomatë Amerikanë ka thënë se Shëbaja i ka bërë kryeministrit Albin Kurti dy kërkesa për shtensionimin e situatës në veri, por a i nuk i ka pranuar ato. I pjetur nëse presidenti e Kosovës Vjosa Osmani është pjesë e politikave qeveritare, nëse Kurti dhe Osmani punojnë si ekipë, Ambasadori Venier ka thënë se nuk i takon të flasë për këto dinamika brenda institucioneve. Me i gjitha to, Venier ka përmendur se Osmani ka theksuar rëndësine bashkëpunimit të ngusht me komunitetin dërkomtar në veçantime e shtetet e bashkuara. Besoj se kjo është diçka që e jo e trajton me seriositet, ka thënë ambasadori Amerikan në një intervistë.